Në komunizëm, pronat e klerit u zhvatën dhe u ndalua besimi. Në 3 dekada demokraci, mbi ato prona dhe për ato prona, është abuzuar nga grupe të strukturuara. Një përplasje me armë nxori zbuluar konfliktet për pronat e sekuestruara në komunizëm dhe futjen e duarve mbi praktikat që kanë sjellë mbi vendosje. Abuzimet mbi flamurin e besimit dhe përpjekjet për përvetësimin e trojeve me vlerë miliona euro në zona turistike. Historiku i aseteve të komuniteteve fetare dhe një proces që nuk mbaron kurrë për kthimin e pronës te i Zoti. Planet e strukturuara për zhvatjen e pasurive dhe imponimi i grupeve radikale përmes pushtetit ekonomik. Kur të ngresh duart e tua drejt Perëndis, më përmend edhe mua mëkatarin e të paditurin Piktor Onufrin. Ky është mbishkrimi që u zbulua në verën e vitit 51 në kishën e shënkollit të Katundit Shelçan në krajinën e Shpatit në Elbasan. Një ekspedit shkencore në atë kohë zbuloi mbishkrimin që gjendet mbi faqen e murit verior të kishës në pjesën e brendshme. Mbishkrimi ishte pikturuar me gërma bizantine të mëdha të zeza. Gjatë punës së saj, ekspedita zbuloi edhe 2 mbishkrime të tjera të Onufrit në kishën e Shëmpremtes në Katundin Valesh në Shpatë e Elbasanit. Mbishkrimet mbajnë datën e pikturimit vitin 1554. Më vonë, u zbuluan edhe piktura të tjera me mbishkrimet e tij, të cilat datonin vite më herët, në vitin 1535. Pikturat e Onufrit u studiuan nga shkencëtarët francezë për t'u identifikuar prej tyre si unike. Krejt e veçantë është padyshim e kuqja e Onufrit. Kështu e quajtën dhe kështu ka mbetur, unike në të gjitha kohët e rrymat e artit. Krishti me 3 fytyrë që nuk është në vend në Shqipëri. Edhe kemi edhe mbishkrimin e Onufrit që flet ke prosumidhje, o meshtari Perëndis, falur dhe për mua mëkatarit të Onufri, edhe shkruan vit 1554. Kjo kishë, thashë, është vizitohet nga shumë shtete të botës, edhe manitën të gjithë për këtë kishë, ante. Kisha në të cilën u zbulua fresko i parë i Onufrit, është edhe sot në fshatin Shelçan. Është në gjendje të mjerueshme. Institucionet shqiptare të këtyre 33 viteve nuk kanë qenë të interesuara për këtë monument kulture, me rëndësi të madhe, që lidhet me këtë personalitet dhe që na bën krenar në të gjithë botën. Mbishkrimi është zbuluar thjesht që kur u shfaq monument kulture, se nuk dihet se kjo punë, kush e dinte këtë punë se kush është. Kjo ka qenë në rënoja, nuk është restauruar. Se kemi këtë gjendje të pasigurt në restaurimin e kisha. Ne nuk dim kishat e Muzekjes, të kujt janë. Po të shkojmë janë një katastrofë vërtet, po bien afresket. Dhe që bën Ministria e Kulturës? Nga 20 kishat Muzekjes, restauron vetëm një. U deshën 33 vite që të mundsojë ndërtimi i çatisë së kësaj kishe. Ndërsa për restaurimin, duket se do të presin më shumë se kaq. Kjo ka qenë monument kulturi kategorisë parë dhe ka qenë rrujtur nga shteti. Deri në vitin 2006, më shumë kjo kishë është restauruar dhe është rregulluar nga ana ime. Mund të ketë rreth 7 kisha dhe një manastir, po janë të gjithë të rënuara, vetëm kjo i ka mbajtur. Edhe kjo është ndërtuar në renovet e kishës të vjetër. Flasim për 2 bazilika që kemi, edhe ke dritare aty dhe ke dritare tjetër, janë bazilika e shekullit të 6, me fjalë që kemi shumë enigma. Arkeologu Neritan Ceka rrëfen kohën kur diktatura komuniste nisi të shkatrojë objektet e kultit dhe përpjekjet e një grupi të rëndësishëm akademikësh për t'i shpëtuar ato si monumente kulture. Kishte Instituti Monumente, por dhe Instituti Arkeologjisë në atë kohë, me figura ndritura, si që Ergani Strazimiri, ose Aleksandr Meksi, Apollon Bache, Emin Riza, Jera Kareskaj, Hasan Albani, që me ishte Dorka Dhamo në anën tjetër, pra ishte
korifeu i këtij grupi natyrisht ishte Alex Buda. Ajo vala që nisi kundër fesë dhe që u transmetua pastaj edhe kundër monumenteve fetare me disa pasojat menjëhershme, siç ishte hedhja në erë e kishës së Vaudejës, u ndërprej menjëherë nga ndryrje energjike, sidomos tek Strazimirit. Kjo kish, bashkë me të gjitha të tjerat në territorin e Shqipërisë, ishin dikur pronë e kishës ortodokse. Deri në vitin 1967, ishin qindra objekte të kultit apo prona të kategorive të ndryshme, në pronësi të komuniteteve fetare në të gjithë Shqipërinë, ortodoks, katolik, mysliman e bektashinj. Me rënien e sistemit komunist gjatë pluralizmit, shpesh është përfituar nga historia e krimit që ndodhi në vitin 1967 me pronat e klerit. Grupe të strukturuara kanë abuzuar duke mashtruar dhe falsifikuar në emër të besimit. Një seri veprimesh dokumentare në institucione kanë prodhuar sot konflikte të shumta pronash që kanë krijuar mbivendosje me tokat e klerit. Në raste të caktuara, grupe të fortësh janë futur në lojë duke pretenduar rikthimin e pronave të sekuestruara në vitin 1967. Por, në të vërtetë, pronat nuk kanë shkuar te i Zoti. Çfarë duhet bërë? I duhen kthyer të gjithë pronat, kishës, xhamisë apo teqeve. Dhe ndar përgjegjësi, ç'është monument kulture e ka shteti. Pra, afresket, sigurimi i ndërtesës, mbulesat, hyrjet e gjitha janë të shtetit, kurse administrimi është i kishës. Basitë fetare kanë ekzistuar para se të ekzistonte shteti shqiptar. Kjo nuk kupton që këto prona kanë ekzistuar para se të ekzistonte shteti shqiptar. Madje basitë fetare janë kontribuese me pronat e tyre për krijimin e shtetit shqiptar. Po të kesh parasysh kryetari i parë i Parlamentit shqiptar ka qenë kryetari i Komunitetit Musliman Shqiptar, apo zëvendës kryeministri i parë ka qenë një prift i shquar i zonës së Lurës. Ne kemi pasur dhe kryeministër prift, pra kryeministër peshkopt. Një raport i Kuvendit Popullor në vitin 1967, në kohën e diktaturës komuniste, zbulon inventarin e pronave të klerit në Shqipëri dhe fatin që do të kishin gjatë regjimit komunist. Ai raport, që gjendet në arkivën e shtetit, zbulon situatën ekonomike financiare të komuniteteve fetare në atë moment. Aty, përfshihet dekreti i posaçëm për shtetëzimin e pronave të klerit. Rezulton se të 4 institucionet fetare ka një sipërfaqe toke të punueshme prej 362.2 hektar. Nga kjo sipërfaqe, 273.8 hektar janë tokar, 36.3 pemishte dhe 72.1 livade. Relacioni përmban tabela të detajuara të shpërndarjes së kësaj pasurie, sipas rretheve ku dominon Vlora, Korça dhe Tepelena, të shtetëzohen pa shpërblim të gjitha lokalet dhe ndërtesat pronë private, të shtetasve dhe komuniteteve fetare që janë marrë me qiranga institucionet, organizatat ekonomike shtetërore dhe kooperativiste ose personat të veçantë dhe që përdoren për ushtrim tregtie, shërbimesh e të tjerë. Pavarësisht se komunizmi në para 67-s, në 45-ën, filloi të merrte pronat e tjera, edhe në 67-ën, kur mbyllën institucionet fetare në Shqipëri, basitë fetare vazhduan të mbeten pronarët më të mëdhenj. Në raport, evidentohet gjithashtu se komuniteti mysliman zotron 264 hektar tokë dhe 1500 rrënjullinj. Komuniteti bektashian zotronte 211 hektar tokë dhe rreth 900 rrënjullinj. Raporti evidenton se janë afërsisht 45 teqe të mbetura, nga të cilat vetëm në Gjirokastër numërohen 17 të tilla. Në zonën e Fushkrujës janë 9, në zonën e Korçës 10, kurse në zonën e Beratit 9 teqe. Bektashint kanë 50 ndërtesa banimi me aksesor, 9 mullinj të kohës që vlerësoheshin 1.600.000 lekë, 2 dyqane dhe pasuri të luajshme si orendi dhe pajisje me vlerë 320.000 lekë. Mes pasurive
ishin 650 krerë bakti me vlerë 230.000 lek për kohën. Vlera totale e pronave arrinte në 2.150.000 lek, që për kohën konsideroi shumë e madhe. Të gjitha u sekuestruan nga regjimi. Tani të gjitha teqet janë mbyllur, nga pasuritë që kishin një pjesë të hollash dhe orendish u janë dhënë klerikëve, që shërbenin në to, kurse pjesa tjetër me proces verbale të rregullta u ka kaluar kooperativave bujqësore. Shumica e klerikëve janë pranuar si antar të kooperativave bujqësore, edhe teqet e qyteteve, dhe pasuria e tyre, duke hequr një pjesë që kanë marrë klerikët për nevojat e tyre, u kanë kaluar komiteteve ekzekutive të këshillave popullore, të rretheve ose qyteteve. Në vitin 1967, ishin gjithsej 31 kisha, nga të cilat 8 kisha në famullinë e Shkodrës, 2 në Tiranë, 2 në Bushat, 3 në Dajqe më radh, të vendosura në zona të ndryshme, kryesisht në veri të vendit. Edhe këto pasuri u sekuestruan të gjitha. Megjithse në të dhënat që na ka paraqitur kryesia e kishës nuk bëhet fjalë për qelat, shtëpitë e banimit, shtojmë se pranë çdo kishe ka nga një qel, shtëpi banimi për priftërinjt. Sipas raportit, kisha katolike posedonte 87 hektar tokë dhe 340 rënjullinj, si dhe pemishte, livadhe e kullota. Ndryshe nga të dhënat për pronat e bektashinjve, pasuritë e katolikëve nuk ishin të detajuara sipas vlerës së tyre. Ndërkohë, komuniteti ortodoks zotronte 139 hektar tokë dhe 4500 rënjullinj. Kisha ortodokse posedonte gjithsej si pasuri të paluajshme 600 kisha qytetesh dhe fshatrash, si dhe 8 manastire. Në manastire figuronin të regjistruara 500 krerë bakti deri më 1 janar të vitit 1967. Sipas të dhënave që ka kryesia, e gjithë pasuria e luajtshme dhe e paluajtshme e manastireve është marrë në dorëzim me proces verbal të rregullt nga ana e kooperativave të afërta, pasi tani të gjitha manastiret janë mbyllur, gjithashtu me përjashtim të 5 kishave që funksionojnë akoma, 1 në Berat, 1 në Kavaj, 1 në Durrës, 1 në Tiranë dhe 1 në Shkodër, të gjitha kishat e tjera janë mbyllur. Pasuria e tyre e luajtshme dhe e paluajtshme u ka kaluar me proces verbal të rregullt kooperativave bujqësore ose komiteteve ekzekutive të këshillave popullore të rretheve. Subvencioni që jepej në atë kohë ishte gati qesharak. Për komunitetin mysliman u ndan 21.600 lek, për atë bektashian 19.200 lek, për atë ortodoks 20.880 lek dhe për atë katolik 16.800 lek. Ne jemi të sigur se vitet që do të vinë. Më 19 nëntor të vitit 67, qeveria komuniste miratoi dekreti numër 4337. Në vetvete, përmes asaj mase, rrëzoheshin dekretet e viteve 1949, 1951, përmes të cilave njihej pronësia e komuniteteve fetare. U ndalua me ligj liria e besimit fetar dhe nisi prishja dhe shkatrimi i objekteve të kultit. Pas viteve 90, do të gjenim në podiumet e partive politike në pluralizëm, personazhe që karrierën e tyre gjatë kohës së diktaturës e kishin ndërtuar mbi aksione të prishjes së kishave dhe xhamive. Unë nuk bëj politik, secili pastaj llogariti jep kur shkoj në atë botë të kryuesja. Fakti që ende në Parlamentin e Shqipërisë ka shumë personalitete të cilët kanë qenë të lidhura ngushtë me regjimin e shkuar është një fakt që na ka shoqëruar në këto 33 vjet, nuk është një gjë e re. Objektet e kultit që i shpëtuan dinamitit të diktaturës u shndruan në magazina punishte, vatra kulture e deri në banja publike. Po di që gjineri ka qenë magazin. Përveç kishës shqipte që u mbajtë si monument kulture, që në piti 1948. Të gjithë kanë qenë në shoh. Magazina, salla kanë qenë. Kujtimet e mia të asaj kohe, kur isha drejtori Muzeut Elbasan, në periudhën 67-69 i ka qenë një periudhë e të ashtu quajtur të revolucionarizim, dhe ku merdi urdhri për të asistuar prishjen e kishës së dytë të Valshit, ku kishin përsëri pikturat e Onufrit. Pra ishin 2 kisha, ishin detyruar që një kishë ta ikë nga lista e monumenteve, dhe kam shkuar dhe kam çuar këshillit
popullor kishte atëherë shkresën, ku i thoja, kjo ishte një ndërhyrje ime duke brenda kufive të ligjit të asaj kohe, ku me të vërtetë është hequr kisha, por nuk janë hequr afresket, se afresket janë monument kulture, janë të onur dhe nuk duhen prekur. Me rrëzimin e sistemit komunist, nisi procesi kthimit të pronës tek i Zoti. Një proces që do të ishte ndër më të korruptuarit. Miraprona individësh e institucionesh fetare u mbivendosën duke krijuar një katraur ku një pronë e caktuar ka tashmë më shumë se 2 a 3 pronar. Ilir Dizdari, ish drejtuesi i Komitetit Shtetëror të Kulteve, flet për problematikat e fillimit, duke veçuar mungesën e një inventari të pronave të klerit. Ai sqaron se komunitetet fetare nuk kanë ende as inventari në objekteve të kulteve dhe thekson se problematika e kthimit të pronave të klerit lidhe thelbësisht me aplikimin e ligjit 7501. E gjithë katraura solli abuzimet. Gjithë historia e sherrit fillon me ligjin 7501. Domethënë, nëse politika u treguohet totalisht e padrejtë në popullin e vet dhe e persekutoi në demokraci, duke mos i dhënë të drejtën e pronës, e njëjta praktikë ndoi edhe për bashkitë fetare. Dhe unë nuk mendoj se ka qenë një politikë, po themi, selektive. Është një mentalitet i trashëguar komunist, sipas mendimit tim, cili vazhdon dhe sot e kësaj dite. Në 91-shin, pra me rifillimin e jetës fetare, ekzistonin arkivat, por nuk ekzistonin më njerëzit. Klerikët domethënë kishin vdekur, një pjesë tjetër e njerëzve kishin qenë në burg. Dhe reforma e parë e tokës, pra ajo 7501 të famshëm, i jep të drejtën çdo individi që të kishte pra atë ngastrën e vet ku do punonte pranë fshat që të siguronte bukën. Nuk i dha përparësi kthimit të pronës të ish pronarëve. Problematika e parë ishte zaptimi, problematika e dytë ishte mbivendosja e pronave 7501 mbi pronat ekzistuese më parë, dhe e treta problematika tjetër ishte që partitë politike këto ligje i bën në funksion të votave të tyre. Faktori politik qartësisht e ka përdorur për fushata kartën e pasurive të klerit, por pa zgjidhur kur problemin. Agjencia e Trajtimit të Pronave na njeh me numrin e pronave që janë kthyer komuniteteve fetare prej vitit 1994 deri tani. Sipas këtyre të dhënave, komuniteti musliman ka rimarrë në zotërim 96 prona, Kisha Katolike ka marrë gjithashtu 27 prona, Kisha Ortodokse ka marrë 57 prona, ndërsa komuniteti Bektashian 38 prona. Shumë prona të komuniteteve fetare nuk është bërë mundur të kthehen për shkak të transformimeve që kanë ndodhur ndër vite në zonat ku gjenden këto pasuri. Mbitroji është ndërtuar masivisht dhe pa kriter, duke pamundsuar kthimin në gjendjen e dikurshme. Katedrali Ortodokse në Tiranë ka qenë atje ku është sot Hotel 15 Kaçi, domethënë Hotel Tirana. Dhe ortodokset e kërkonin ta kishin po aty, po ti nuk mund të shembi Hotel Tirana, sepse ishte një aktivitet. Dhe shteti gjeti po afër qendrës së Tiranës, t'i jepte në këmbim po një territor, xhamia e madhe ka pas mundësi të bëhet aty sot pas Pallatit të Kulturës, u vendosi t'i jepej atje ku është sot kuvendi, që për mua nuk është logjik se shkon kuvendi në raport me një objekt fetar. Kisha Katolike dhe Kisha Ortodokse, përgjithsisht pronat e tyre i kanë pas rreth objekteve të kultit. Dhe ndërkohë që ata kanë dhe objekte kultit të pamara, që janë akoma pronë e shtetit e trashëgimisë kulturore, të Ministrisë Kulturës, është një histori kalvari kjo. Kurse komuniteti musliman ka qenë pronari më i madh, është pronari më i madh praktikisht i pronave në Shqipëri, i cili ka bërë gjyqje pafund, ka bërë letra pafund, ka kërkuar, të njëjtën gjë kanë për gjithë bashkësitë fetare. Agjencia e kthimit të pronave evidenton edhe pronat e klerit që nuk janë kthyer, duke sqaruar arsyet e pengesave në këtë proces. Së fundmi, komuniteti musliman paraqiti një padi në gjykatën kushtetuese me kundërshtit për metodologjinë e përllogaritjes së kompensimit financiar për pronat, ndaj të cilave ka ndryshuar zëri kadastral. Në nëntor të vitit 2023, kushtetuesja pranoi kërkesën e komunitetit duke kaluar për gjykim. Deri në vendimin final, pezullohet zbatimi ndryshimeve në ligjin për pronat.
Kjo do të thotë se dhe procesi i kthimit apo kompensimit mbetet i pezulluar deri në shprehjen e gjykatës në seancë plenare. Gjykata kushtetuese vendosi kalimin e çështjes për shqyrtim në seancë plenare publike, pranimin e kërkesës për pezullimin e zbatimit të ligjit numër 77 të 2022-shit, datë 17/11/2022, për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 133 të 2015-s, për trajtimin e pronës dhe përfundimin e procesit të kompensimit të pronave. Me një ligj të Kuvendit Popullor duhet sqarohet përfundimisht kjo punë. Kjo duhet jetë nga çështjet më urgjente të qeverisë. Pasi të zgjidhet urgjentisht çështja e pasurisë komunitetit vetare, të zgjidhet edhe çështja se kush do kujdeset për këto monumente dhe mundësitë janë, duhet i kthehemi e të shikojmë nga ata që krijuan këtë lloj shteti dhe janë studentë. Shqyrtimi i padisë së komunitetit mysliman pranohet zyrtarisht nga Agjencia e Trajtimit të Pronave si shkaktare e bllokimit të procesit të kthim kompensimit. Pranë agjencisë janë paraqitur dosjet përkatëse të cilat janë në pritje të vendimit gjyqësor për t'i hapur rrugën konkludimit të praktikave. Në drejtorinë e trajtimit të kërkesave për njohje pronësie janë në proces shqyrtimi në total 168 kërkesa për njohje pronësie nga komunitetet fetare, nga të cilat 100 dosje dhe 21 praktika kërkesa dhe 47 dosje të rikthyera për trajtim me hyrjen në fuqi të ligjit 77 të 2022-shit. Konkretisht 56 janë kërkesa për njohje pronësie nga komuniteti musliman, 17 nga komuniteti bektashian, 11 nga kleri katolik dhe 84 nga kisha ortodokse. Çështja e kthimit dhe kompensimit të pronave është një ndër problematikat kryesore në 33 vite të tranzicionit. Hipotekat apo kadastrat, siç e morën emrin vitet e fundit, janë institucionet më të akuzuara për korrupsion ndër vite. Një sherr i vjetër për pronat mes dy vëllezërve në Zipër të Klosit përfundoi me 3 të vrarë. Një konflikt pronësie mes kushërinjve përfundoi tragjikisht në qytetin e Gjirokastrës. Historia e pronave është një plagë që ka kushtuar qindra konflikte mes shqiptarëve dhe ndoshta mijëra jetë të humbura nga krimet që kanë pasuar. Kur unë pjesërisht kam drejtuar Komitetin Shtetëror për Besimet Fetare, në të njëjtën kohë diskutohej për bërjen e marrëveshjeve si detyrim kushtetues të nenit 10 të Kushtetutës së Shqipërisë mes shtetit dhe besive fetare, që u kalua në fillim 2003 me marrëveshja me Vatikanin, pastaj në 2005 u rikonfirmua në Kuvendin e Shqipërisë, atëherë ka patur një çështje që ka qenë çështja e pronës së Kishës Katolike në rrugën e Kavajës, ku përplaseshin këto dy koncepte ligjore. Por shteti shqiptar, një nga pikat që preku në marrëveshjen me Kishën Katolike ishte edhe çështja e pronave. Pra, o do ribësh, pra do rehabilitosh marrëveshjet me besitë fetare, ku do fusësh çështjen e pronave të tyre, ose do bësh një ligj posaçëm për pronën. Një nga dy zgjedhjet. Në një situatë të tillë dominuese të fenomenit të korrupsionit, ka raste kur vetë përfaqësues të klerit kanë tentuar të bëjnë pazare me pronat e tyre. Thënë më qartë, kanë abuzuar mbi atributet e të qenit klerik. Në raste të caktuara, kanë përdorur lidhje të dyshimta me të fortë apo eksponent pranë politikës për të përvetësuar prona për interesa personale. Kjo shpjegon edhe konfliktet e shumta që vlojnë në zë brenda vetë komuniteteve dhe eksponentëve të tyre. Ka dokumenta bazike dhe harta të sakta, paka shumë për atë kohë, që aty fillon nga 37-a, që është bërë dhe një hartë e saktë nga këto austriakët për interes të shtetit shqiptar. Gjatë ndërhyrjeve që është bërë për arsiva dhe komisionet e këtij pronave, normalisht që aty ka pas dhe ndërhyrje dhe abuzime. Domethënë që po themi kemi 5 hektar në këtë blok këtu, atëherë pse po shtojmë në 1.6-7 nuk ka problem, që është tokë shteti. Edhe po e fosim dhe këtë, po e marrim. Duke abuzuar, domethënë duke joshur këto specialistët, edhe duke forcu letrat. Çështja e mbivendosjes së pronave konstatohet rëndom si një prej tipologjive më të përhapura. Inside Story
ka siguruar ekskluzivisht një regjistër të pronave të klerit apo të pretenduara si të klerit në Shqipëri, që kanë pikërisht problematika të mbivendosjes. Një sipërfaqe prej rreth 146.000 metra shkatror e shtrirë në zonën e lakmuar të Aksamilit është pronë e kthyer për komunitetin Bektashi në vitin 2008, por sipas të dhënave kadastrale, kjo pronë rezulton me mbivendosje. Për të njëjtën pasuri, posedojnë dokumente dhe një grup familjesh gjirokastrite. Këtu është e vështirë të ndash se nga peshon e drejta. Nuk dihet nëse në emër të besimit, dikush ka futur duart për të krijuar mbivendosjet, apo zyrtarët e shtetit kanë abuzuar. Ekzistenca e një problemi të tillë pikërisht në një zonë turistike si Ksamili përforcon dyshimet. Nuk duket të jetë kaq rastësore që problematikat e ngjashme konstatohen kryesisht në zonat e lakmuara. Komiteti Bektashi domethënë ka sasi të mëdha tokash të kthyer dhe vazhdon akoma kalvarin aty. Me duk diçka e habitshme domethënë që një sasi kaq e madhe toke në këtë vend. Tani origjina si ka ardhur, si kanë blerë, si kanë për kjo është diçka domethënë që atë po them që këtu duhet të parë problematikën në arkivat shtetërore. Unë vëj pikpyetje të madhe këtu sepse duhet parë origjina. Nëse këta kanë origjinë të rregullt, që është ajo sapo thash nga arkivat shtetërore, atë le ta përfitojnë ta marrin. Rasti i Ksamilit nuk është i vetmi në Rivierën Shqiptare, ku përplasen kërkesat e komuniteteve fetare dhe qytetarëve. Një sipërfaqe e madhe prej 134 hektar tokë në Borshë të Sarandës është pronë e regjistruar në emër të komunitetit musliman. Por çuditërisht, prona rezulton me titull pronësie edhe nga banorët të fshatit. Çështja është në ngërç dhe nuk mund të zgjidhet pa një vendim gjykate të formës së prerë. Pyetja që ngrihet natyrshëm është se kush ka kopsitur letrat për të përfituar mbi një pronë me vlera miliona euro. Një tjetër pronë me sipërfaqe 213 hektar në fshatin Bregdetar të Qeparojit është regjistruar me titull pronësie në emër të komunitetit musliman. Por banorët të zonës kanë në të njëjtën kohë titull pronësie për tokën që pretendohet nga komuniteti musliman. Nuk dihet se si ka lindur problemi, por ajo që konkludohet sërish është se dikush ka abuzuar duke krijuar këtë situatë konfuze. Konfliktet në Bregdetin e Vlorës nuk duken fort rastësore. Vitet e fundit, në kadastrën e Vlorës janë ndërruar të paktën 14 drejtorë. Disa prej tyre qëndronin në detyrë pak ditë apo javë. Motivet ishin të qarta. Në Tryez kishin praktika të ngjashme me këto më sipër, ku zgjidhjet e çështjeve me dhimbje në favor të njerëz palë mund t'i ekspozonin drejt prangave. Së fundmi, zyrat e kadastrës së Vlorës u mbyllën. Në dyert e drejtësisë janë zhvilluar procese të shumta. Madje konflikte të tilla gjyqësore mes komuniteteve dhe qytetarëve apo mes dy komuniteteve janë zhvilluar edhe në Tiranë. Pra konfliktet prerë konstatohen në zonat bregdetare apo në kryeqytet, ku vlerat janë mjaft të larta. Shpeshherë bashkitë fetare kanë pas edhe gjyqje me njëri tjetrin, mbaj mend për shembull një gjyq këtu ke mbas ish shtatores Enver Hoxhës midis Halvetive dhe Komunitetit Musliman, të cilët e fituan Halvetit dhe pastaj hyn bashkëpunim me biznesin për të ndërtuar pallate. Domethënë kjo është e pranishme, kupton. Po gjyqjet kanë zgjat në sistemin tonë gjyqësor kanë zgjat me kohë, kanë zgjat shumë. Edhe kanë sjellë dhe lodhje dhe edhe problematika, ndërkohë që bashkitë fetare në Shqipëri për hir të vërtetës janë vështirësi financiare. Një sipërfaqe prej rreth 10.000 metra shtruall në Tiranë ndodhet brenda pronës së përgjithshme të komunitetit Bektashi. Ajo përbën sërish burim konfliktit të zvarritur prej dekadash. Disa qytetarë kanë pretendime për sipërfaqe të caktuara të atij trualli. Aty janë ndërtuar disa ndërtesa që ndodhen brenda territorit të komunitetit Bektashi. Vjeshtën e vitit 2023, në kepjen e Rodonit, ndodhi një konflikt i ashpër që çoi deri në përdorimin e armëve, por fatmirësisht pa të lënduar. 8 persona vu në pranga, mes të cilëve edhe ish deputeti Mark Froku, që u lirua më pas. Një konflikt që ishte denoncuar më herët nga programi investigativ Fix Fare në Top Channel, nxori zbuluar implikimin e njerëzve të fuqishëm dhe interesave të mëdha që fshiheshin pas.
Një sipërfaqe prej rreth 5 dynymësh i është kthyer kishës franceskane sipas dokumentave. Por, edhe banorët të zonës posedojnë tituj pronësie për të njëjtën pronë me numër 30 fraksion 6. Ata kishin shprehur kundërshti ndaj kompanisë së ndërtimit që po ngrinte një mur rrethues te një sipërfaqe toke në kepin e Rodonit. Banori i këtij fshati, Bajram Kocuili, pretendon se toka me sipërfaqe prej rreth 5 dynym i takon atij dhe po grabitej padrejtësisht. Në fakt, afro 4 dynym ishin në mbivendosje me dokumentet që posedon edhe kisha franceskane. Absolutisht ne ishim në vendin e punës. Dhe asgjë më tepër. Ish-deputeti Mark Froku, i përfshirë në konflikt me armë për këtë pronë, dëshmoi në polici se ishte kontraktuar nga kisha franceskane për ta rrethuar këtë sipërfaqe toke. Konflikti kishte nisur një vit më herët, kur ishte tentuar ndërtimi i murit e rrethues me porosi të kishës. Pyetja që u ngrit pas konfliktit është nëse problemi janë ato 5 dynym tokë apo interesat shkojnë edhe më tej. Sipas dokumenteve që Inside Story disponon, kishës janë njohur dhe kthyer nga Agjencia e Kompensimit dhe Kthimit të Pronës mbi 1.1 milion metër katror tokë në atë zonë. Po përse një konflikt aq i ashpër për 5.000 metra katror tokë? Në fakt, interesat janë për dalje në det, dhe kjo shpjegon përplasjen e ashpër. Ajo që dihet është se në zonë ka nisur ndërtimi i një kompleksi turistik. Në kuadër të projektit Kepi Rodonit 1, që gëzon edhe statusin e investitori strategjik, parashikohet të ndërtohen disa hotele, vila, rezidenca, fusha golfi e të tjerë. Vlera e investimit parashikohet në rreth 51 milion euro. Projekti do të zbatohet nga subjekti Premium Finance Invest, që fitoi statusin e investitori strategjik në korrik 2021. Ky subjekt ka shoqëri mëm, kompaninë Sea Golding GmbH, një shoqëri e regjistruar në Austri me pronar biznesmenin e njohur të kazinove, Bledar Sinani. Ne jemi drejtuar kompanisë investitore me një kërkesë për informacion. Kushtrojmë pyetjen nëse investitori strategjik krijon mbivendosje me pretendues të tjerë të trullit apo nëse ka konflikt të hapur për trullin. Në përgjigjen e kompanisë, bëhet me dije se për fazën e parë të projektit, me shtrirje totale në një sipërfaqe prej afro 45.000 metrash, nuk ka asnjë mbivendosje, konflikt apo pretendim mbi trullin. Por në vendimin e Komitetit të Investimeve Strategjike, thuhet se projekti, me të gjitha fazat parashikohet në një sipërfaqe prej 1086.6 hektarësh. Kjo sipërfaqe përfshin edhe territorin ku ka nisur konflikti për mbivendosje mes banorëve dhe kishës. Lidhur me këtë pikë, kompania investitore sqaron se nuk ka asnjë lidhje me konfliktet. Sipas subjektit, planet për fazat e tjera zhvilluese do të nisin vetëm pas zgjidhjes së problemeve juridike të pronës dhe negociatave që do të kryhen me përfituesit e rregullt. Në afërsi të Kepit të Rodonit, prokuroria ka çelur në të shkuarën një sër hetimesh për tjetërsime trojesh në gjirin e Lalzit, në çështje që nuk kanë lidhje me konfliktin e fundit. Edhe pse ka dyshime për implikime të personazheve të botës së krimit që janë të përfshirë në tjetërsime në gjirin e Lalzit. Mes emrave të përfshirë në të shkuarën, ka dalë në skenë edhe i forti suksit, Alexander Lao, i njohur me Novkën Rumi. Konfliktet për trojet në gjirin e Lalzit dyshohet se ishin shkaku i atentatit me tritol ndaj gjyqtarit Skerdilajt Konomi në vitin 2011. Në një hetim të merrshëm të titulluar Gjiri i Lalzit, u zbulua se familja Konomi kishte arritur të merrte certifikata pronësie, por fizikisht nuk i gëzuan kur trojet pranë fshatit Amallaj. Nuk kemi një hartë unifikuar që çdo pronë të ketë numrin e vet unik dhe koordinata dhe të jetë decentralizuar aty ku është, në përmasat e veta, duke qenë se institucioni nuk ka bashkërenduar punët mirë ndër tyre, do të thotë ish komisioni kthim pronave dhe këto që ndarë me ligj sepse një që është vepruar nga komunat, ish komunat, aty ka shkruar dhe përplasja. Sepse aty ku ka vepruar komisioni, ka vepruar ndërkohë dhe afër dhe ligje tjetër. Por këto nuk kanë pasur një sistem, po themi, digjital që pronat të regjistroheshin në hipotek dhe në moment që bësh regjistrimi i pronave shikonim që a ka pronë tjetër mbi vendos apo jo. Është pronari i parë. Ka jo pronë ka ekzistuar para se të ekzistonte shteti shqiptar. Është pronari i parë i atij territori.
Sikundër shteti ka dhënë drejtën fshatarëve me 7501 të jenë edhe ata pronar. Atëherë, duke qenë që ka mbivendosje, në bazë të çmimit që është aty, nuk e di çfarë çmimi ka sot atje, t'i jap një kompensim diku tjetër ose t'i jap një atë vlerë financiare që ka sot tokë aty dhe ta paguajë shteti, se kjo është marrëveshja që kemi bërë me Kishën Katolike, pra duhet të respektuar fryma kushtetuese e ligjit dhe ligji vet. Rastet të ngjashme si ato që zbulua më sipër janë me dhjetra. Ligji 7501 është një faktor i rëndësishëm që ka sjell konflikte për pronat e klerit sa i përket pronave që ndodhen në përfusha, hyje e livade. Në ato raste, konfliktet nuk kanë agravuar, pasi vlera e trullit nuk ka qenë aq e lakmueshme sa zona turistike. Pjesa tjetër, godina apo troje që dikur ishin në pronësi të komuniteteve fetare, janë çështje e korrupsionit të institucioneve në vazhdimsi që kanë ndodhur me çështjen e pronave. Problemi i pronave në Shqipëri ka shoqëruar politikën në mbi 3 dekada pluralizëm. Në thuajse çdo raport i institucioneve ndërkombëtare përfshihet edhe zgjidhja e këtij problemi, që ka shkaktuar mira procese gjyqësore dhe viktima në konflikte, që kanë agravuar deri te përdorimi i armëve. Sipas raportit të fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit për lirinë e besimit në Shqipëri, çështja e pazgjidhur e pronave është një ndër problematikat me të cilat ndeshen komunitetet fetare. Në raport theksohen veçanërisht vonesat në proceset gjyqësore. Korrupsioni, mungesa e njohurive për kompetencat dhe jurisdiksionin mbi çështjet e pronës dhe ngarkesat e mëdha në sistemin gjyqësor penguan aftësinë e komuniteteve fetare për të kërkuar pronën e tyre. Sipas burimeve të shumta të shoqërisë civile, komunitetet fetare vazhduan të shprehnin shqetësime në lidhje me kthimin e pronave, duke përfshirë dispozitat në ligj që u kërkonte atyre që të paraqisnin përsëri kërkesat në një forum të ri. Komuniteti Bektashian dhe komuniteti musliman shqiptar raportuan probleme në mbrojtjen e titullit për prona të caktuara. Partitë politike e kanë shfrytzuar vazhdimisht lidhjen me klerin për interese elektorale. Madje ka politikan që dikur kanë prishur kisha e xhami si pioner apo të rinj të devotshëm të diktatorit dhe sot shfaqen nëpër kisha e xhami, duke premtuar kthimin e pronave. Ishkrerët e Komitetit Shtetëror të Kulteve i kanë njohur nga afër sjelljet e politikës në raport me klerin. Ata besojnë se nëse nuk zgjidhet çështja e pronave, komunitetet fetare do të jenë të rrezikuara të përballen me problematika madhore që lidhen me investime të dyshimta që vijnë nga jashtë vendit. Sepse ata nuk janë institucione që prodhojnë, ata nuk janë biznese. Në qoftë se ata nuk kanë mundësi që të kenë pronët e tyre, të zhvillojnë pronët e tyre dhe të përfitojnë të ardhura, nuk do kenë mundësi të mbajnë klerikët. Dhe në qoftë se shteti nuk ja mundëson të mbajë këta klerikë, dhe në qoftë se ata s'do kenë të ardhura financiare, pashmangshmërisht ne do futemi në një spirale që i kemi pas problematikat e shtuara të çështjeve të radikalizmit fetar. Në të gjitha fet. Tani do të ndalemi në një tjetër fenomen të rrezikshëm që ekspozon Shqipërinë drejt rrëshqitjes në ndikimin e rrymave sektare që promovojnë ekstremizmin e dhunshëm. Rasti tipik është ai grupimi të imamëve të dënuar nga gjykata disa vite më parë për indoktrinimin dhe dërgimin e luftarëve shqiptar në Siri në krah të grupeve terroriste. Por le të kthehemi 22 vite më parë për të sjellë në vëmendje një ndër ngjarjet më të rënda, vrasjen e sekretarit të përgjithshëm të komunitetit musliman, Salit Ivari. Në orën 08:30 të datës 13 janar 2002, në godinën e komunitetit musliman në qendër të Tiranës, ai u gjeti vrarë me armë zjarri. Hetimet rreth vrasjes aluduan për 3 persona që kishin kryer krimin, por autorët nuk u gjetën kurrë. 2 ishin pistat e hetimit, vrasje për mospajtime fetare brenda komunitetit musliman, si dhe disa konflikte të mundshme për çështje trojesh në Tiranë, për të cilat Ivari kishte bërë certifikimin si noter. Pas shumë përpjekjesh, dosja u pezullua për mungesë autori dhe la të hapur të 2 pistat. Është një ndër ngjarjet e rënda që ndodhi në një situatë kur kishin nisur të shfaqeshin shqetësime të rëndësishme që lidheshin me financime të dyshimta të elementëve fetar në Shqipëri. Ky shqetësim ka vazhduar të jetë permanent në Shqipëri deri sot. Inside Story
ka siguruar disa dokumente sekrete që zbulojnë se si në vendin ton hyn financime të mëdha të dyshimta që mbështesin grupime të pavarura nga komuniteti musliman. Këto grupime kanë blerë ndër vite prona të shumta me vlerë miliona euro, ndërtojnë xhami pa leje, shpërndajnë libra apo botime të ndryshme që nxisin rryma radikale të besimit. Hetimet e strukturave inteligjente u çelën në fund të vitit 2017, kur mendoi se shumë prej luftëtarëve shqiptar që u bashkuan ISIS do të ktheheshin në AVD. Ata shiheshin si kërcënim nga autoritetet, pasi ishin indoktrinuar nga grupe ekstremiste. Nga zhvillimet e luftimeve në këtë rajon është e pritshme rënja e shpejtë e këtyre territoreve të mbajtura nga këto organizata terroriste. Kjo gjë mund të çojë në kthimin e detyruar të luftëtarëve të mbijetuar drejt vendeve të origjinës. Për këtë arsye u regjistrua dhe procedimi penal. Gjatë hetimeve të këtij procedimi nga ana e oficerëve të drejtorisë antiterror, në datën 3/8/2018 është referuar informacion shtesë ndaj një shtetasi për financim të terrorizmit. Identitetin e personit hetuar nuk mund ta zbulojmë, pasi hetimi nuk është konkluduar dhe kjo mund të cënonte sekretin hetimor. Për momentin, veprimet janë pezulluar. Fjala është për grupime imamësh apo praktikantësh fetar, të cilët veprojnë të pavarur nga komuniteti musliman. Pak a shumë, në këtë formë të pavarur, vepronin edhe grupi imamëve, që u dënuan disa vite më parë për dërgimin e luftëtarëve në Siri. Si ish ministër i brendshëm në vitin 97-98 dhe më pas si ish drejtuesi i Komisionit të Rendit dhe Sigurisë, Neritan Seka flet për praninë e shoqatave apo sekteve fetare që nisën të instalohen në Shqipërinë e viteve të para të pluralizmit. Në atë situatë kaotike, donacionet e dyshimta dhe sektet gjithashtu të dyshimta u vendosën në territorin shqiptar pa kontroll. Seka flet për rolin e shtetit në atë kohë dhe masat që u morën më pas. Deri në 97-ën ka qenë një shtet i cili përkundrazi favorizoi ardhjen mbjelljen e sekteve të dyshimta dhe kështu me radhë investimet të dyshimta. Mendoj që në atë kohë ka një linjë të shërbimit fshet, po edhe të policisë që i ndjek këto veprimtari. Referuar dosjes hetimore, në një dokument sqarohet se personi jetuar për indoktrinimin e qytetarëve merrte financime nga shtetet e Kuvajtit dhe Arabisë Saudite. Me këto para, ndërtoheshin xhami pa lejen e autoriteteve. Këto objekte kulti shndroheshin në shtëpinë e besimit për qindra besimtar që praktikonin rryma radikale. Aty shpërndaheshin edhe libra që botoheshin me këto financime. Ka krijuar lidhje me individë dhe organizata të tjera në vendet islamike, kryesisht në Kuvajt, Katar dhe Arabinë Saudite, të cilët i dërgojnë financime të shumta në rrugë jo zyrtare. Sipas informacioneve, këto para i merr dorazi nëpër takimet që organizon në këto vende dhe nëpërmjet bankave dhe agjencive të transferimit të parave në dërgesa të vogla. Në të njëjtën linjë, strukturat antiterrorit kanë hetuar dhe organizata të huaja të cilat drejtohen nga qytetar me prejardhje nga vendet e botës arabe. Zyrtarisht dhe publikisht, këto organizata reklamojnë ushtrimin e veprimeve të bamirësisë, financojnë qendra apo shoqata vendase dhe në raste të caktuara kanë përmbyllur projekte me institucionet shtetërore shqiptare. Një shoqat me qendër në një vend të lindjes së mesme është hetuar për financim të terrorizmit dhe fshehje të ardhurash nga strukturat e antiterrorit. Edhe vetë institucionet nuk kanë marrë shumë me këto. Duke pas dhe ndikim në komunitet, i kanë lënë të lira, dorë të lirë. Aty ka pas dhe abuzime. Ke pas dhe rase që ka vepruar edhe organet e prokurorisë. Shteti ka ndërhyrë dhe ka mbyll mbi 2000 shoqata. Kemi pas kohë, kemi pas pranit radikalizmit të cili, sepse të zhvillohet një element radikal, i kujdo lloj nocioni fetar, do të paktën 10 vjet. Do të thotë që 10 vjet askush nuk është kujdes që të jetë i vëmendshëm, të jetë sy hapur për të parë dhe për të vëzhguar se çfarë ndodh. Edhe në këtë rast, hetimet janë pezulluar dhe emri i kompanisë dhe personave nuk mund të bëhen publik deri në një vendim të drejtësisë. Ajo që dihet është se shoqata në fjalë ka kryer qindra transaksione me kompani vendase të fushave të ndryshme. Transaksionet lidhen kryesisht me materiale për ndërtimin e xhamive pa leje, financim të objekteve të kultit jashtë ombrellës së komunitetit musliman dhe shpërndarjen e botimeve me përmbajtje radikale. Në fakt, ndërtimi i objekteve të kultit pa leje konstatohet edhe te grupimet e tjera fetare. Në shumë zona caktore janë ndërtuar, po themi xhami
Por një pjesë janë ndërtuar pa leje dhe ka pas edhe abuzime. Unë kam dëgjuar që janë shprehur dhe këta kryetarët e komiteteve të Komitetit Musliman që janë shprehur që një pjesë e këtyre nuk ka lidhje nga ne ose nuk kanë marrë për ndërtuar një xhami në një vend caktuar. Shpeshherë janë ndërtuar objekte kulti pa leje. Nëse ju kujtohet, kemi pas një histori të shtuar në Dhërbi, në atë kishën e vogël, e cila po themi trajtohej si kish, por nuk ishte kish, sepse domethënë s'kishte as shumë ngërim, s'kishte asnjë objekt, asnjë dokument zyrtar që domethënë ajo thjesht ishte bërë kish dhe kishte vazhduar për vazhdimin e viteve. Dhe ishte që e njëjta histori është dhe me komunitetin musliman, të cilët janë ndërtuar xhami, siç janë ndërtuar dhe ndërtime pa leje në Shqipëri. Në një rast, shoqata ka nënshkruar një kontratë porosi për blerjen e një prone me vlerë plot 3 milion euro. Ajo që bie në sy është fakti se subjekti nga i cili u ble prona është një personazh i njohur i botës së krimit. Shtetasi në fjalë është hetuar në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal për vrasje. Ndaj shoqatës së hetuar nga strukturat inteligjente shqiptare, në të shkuarën janë kryer verifikime edhe nga shtetet të tjera ku ajo operon. Madje, disa vende e konsiderojnë si organizat të lidhur me terrorizmin. Referuar të dhënave të cituara në dosjen hetimore, veç transaksionit me subjektin e krimit, shoqata ka firmosur kontrata të tjera për blerje pronash luksoze me vlera miliona euro. Mbetet e paqartë se cilat janë motivet e blerjes së sipërfaqeve të mëdha të ndërtimit nga shoqata që trumbetojnë veprimtari bamirësie. Ajo që është konstatuar shpesh në të shkuarën është kamuflimi i grupeve radikale përmes metodave të ndryshme. Shqiptarët për dekada nuk ishin lirinë e besimit. Në demokraci, kjo e drejtë u rifitua. Vlerat e harmonisë fetare kanë dalluar shqiptarët, vlerat të cilat duhet i përforcojmë e t'i ruajmë siç kemi bërë ndër dekada. Liria e besimeve të ndryshme duhet të mbrohet nga shoqëria ku secili të jetojë në harmoni. Por shoqëria duhet të jetë në alert të fenomeneve që nxisin dhunën dhe konfliktin përmes ndikimit që shpërndajnë grupet e radikalizuara me pushtetin ekonomik.